Kur protestuesit sulmuan Kapitolin në një përpjekje të dështuar për të bllokuar Kongresin që certifikonte fitoren në zgjedhjet presidenciale të Demokratit Joe Biden, kryetaria e bashkisë së Washingtonit, Muriel Bowser, nuk zonte autoritetin për të thirrur gardën kombëtare në ndihmë të policisë. Ngjarja i ka dhënë vrull përpjekjeve të gjata që kryeqyteti i vendit bëhet shtet. I am upset that 706,000 banorët e Washingtonit nuk kishin mundësi të hedhnin qoftë një votë vetëm dhe vot të vetë me në Kongres pavarësish nga fakti që njerëzit tanë vun jetën e tyre në rezik për të mbrojtur demokracinë. Kërë qytetit i mungon autonomia lokale, në ndryshim nga shtetet e tjera, bugjetit dhe ligjet lokale janë bërësit miratimit nga kongresi. Banor të kërë paguajnë taksa federale, por nuk kanë një përfajsuës në kongres që të votojnë e emër të tyre. Eleonor Holmes Norton e ka përkra u e në për Washingtonin prej tre dekadash, si delegata i qarkut në dhomën e përfajsuesve pa të drejtë vota. United States is the Shtetet e Bashkuara janë i vetmi vend ku banorëve të kryeqytetit të tyre u mohohet e njëjta e drejtë që gëzojnë të gjithë të tjerët. Zonja Norton prezantoi një ligj miratuar nga dhoma e përfaqësuesve vitin e kaluar, i cili do të kurte qarkun federal në rreth të 5 kilometra katror duke përfshir kapitolin, shtëpinë e bardhë, ndërtesat e tjera kryesore qeveritare si dhe monumentet. Pjesa tjetër për rreth 170 kilometra shkatror do të, të bëhet një shtet Ligju uri prezentua në janar dhe gëzone dhe më shumë bështetës. Ajo që është rëndësishme është që ne kemi mbështetje në presidentit e rritë të rritë të shteteve të bashkuara, Joe Biden, si kurse mbështetje në udejzve të senatit dhe dhomus përfajsuezve. Kjo është një treshe e fort. Por Republikanët e Kongresit e kundështojnë që ështëjnë e shtetsis, përshkak se votuazit e këti qarë kumbështesi në shumis dërmuese demokratët, Kjo do të nënkuptonte dy demokratë të tjerë në një senat tashmë të ndarë në mënyrë të barabartë mes dy partive. Liqëvënësi Republikan, Daste Johnson, thotë se banorët e Washingtonit meritojnë të përfajsojnë, por jo si një shteti veçantë. Liqëj që a i propozonë do të bënd të pjesën më të madhe të qarkut, pjesë të shtetit fëqinjë, atit Marylandit, por pashtuar vëndet në dhomën e përfajsuesve apo senat. And what really Nësa jo që banorët e Washingtonit duan vërtet është e drejta e votës, Nësa jo që ata duan është një zënë në Senatin Amerikan, plani im u ajeb këtë gjë. Në 200 vitet e fundit, gjdo shtetë që është shëndrua në një të tjil ka pasur ose 6 milion banor, ose njësi përfaqe për e rrethë 25.000 km shkatrol. Washingtoni nuk plotësona së njërë nga këto. Por bashkimi me një shtetë tjetër nuk është i pranuashëm për farmacistin nga Washingtoni oje ovovela. Ne nuk duan të jemi banor të Marylandit Ne duam të jemi banor të Washingtonit, duam të kemi zërin tonë, duam të jemi shteti i pes jo të përvecojmi nga një shtetë tjetër. Zoti Wobo Wela u, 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 u zjotë djeshtën e kaluar si delegat rezervë në dhomën e përfajsuesve. A i lindur në shtetet e bashkuara nga prinder Nigerian, një vënd ku banor të rajonit federal të qytetit, kanë përfajsues me të drejtë vote në organin legislativë. Avokati Paul Strauss është një nga dy senatorët e ashtë të quajtur në hije të qarnë këtu Washingtonit sërish pa të drejtë vote. A i liston disa nga qëllimet e punës së ti. Ta shësimojmë si Amerikanat ashtu edhe botën lidhu me rëndësine e shtetsis për Washingtonin, e të sigurojmë që shtetet e bashkuarat të ngrije në nivelin e idealeve që predikojnë në të gjithë botën. Një komision i domës për fajsuesve të shqyrtoj ligjin e zonjës Norton këtë muaj. Dërsa ligji mund miratojt në këtë dhëmë të kontroluar nga demokratët, nuk ka shumë të njëjarë që e një të gjëtë ndodhë në Senat, ku demokratët gëzojnë kontrolin me një diferencë të vogëlë.